është, me një fjallë përmbyllëse, është pika jeme e dopt. Edhe s'ka kush që zavendëson vendin e vetë. Gjithë nipa dhe mbesat janë të njëjtë, por gjithë se cili e kohat vendin e veçantë të kvetja vetë. Për shambull, unë nuk i kuptoj familjarë e prindrit kur thojnë valla, unë e veçoj djalin tëmë të madhe se manë financiarisht. Ose unë e veçoj djalin e vogël se manë moralisht. Jo, aja pjesë nuk ka të bëj. Gjithë gishtat, pas gishtat në dori kemi, pas njëni se shti njëjtë me tjetrin. Shtu që unë e mendoj që edhe tek prindrit, gjithmonë, fëmijët janë të veçantë. Njëri ndoshta ka karakterin më ndryshe, njëri do më shumë se mam financiarisht, ai prind, ai djal prindrit, por mos ja bëni me dije fëmijëve që i keni të ashtu të veçantë. Mu gjyshes ma bën veçantë asnjëherë, edhe kjo më bën për me dash falo. Se në momentin që të ma kesh bëu veçantë ashtu më thon që valla veç ty s'm kish ngrej mo me shku afër ti ose diçka. Po gjyshe ka një sen interesant se është edhe një farë interesgjia, se është na përcjell edhe i thon që e dushëm. E përshëndesim. Ai është sa jam unë veç vetë në Kosovë, ndonë, më respektojmë thirë non-stop. Kur të vinë këtë atë jashtit, ndronë bak, ndronë, ashtu shkoj e përqafi, më thëtë, bap, largaf, se jonë edhe këta këtu një ngeq. Po, është e dushë shumë. E din që është dhe përkëshme, se këta vinë e shkojnë, a? Po, yllin vetët. Më me të hatri, jam më me të hatri. Jam person që me të hatri në gjyshen shumë, edhe ka raste që unë e sahër që përla, rrallë herë, nëjse më përla nuk përla më kur, po aji sarë që ka probleme me dikën shpi përshamë më përlaat me vlaun ose, ka pisit me bashkëshortën e vetë, ndonje kritikë të vogël, gjithmonë është person që më gjuhët mu, edhe të unë është të qëfryet, se ka vendin e sigur. Po, jo gjithdo herë këto gjona më bojnë mirë, sepse është tira fundi që më kam e të hatri shumë, edhe pi thëmë publikisht gjyrë, se të të me gazutash. Më kam jetë hatri para një javë dite, ishte një diçka që s'moj me thonë për që kam kam jetë hatri, edhe ashtu vendosa mës me full me të, hëngrim dark një restoran të sene, po ashtu si kur të mësë një oftone me të heqa jesh aty, edhe realisht një gru ishte atje me burrin dhe familje në vetë, edhe përdo të se pas një dashnin e njëjtë, pas njëjtë në reale dhe në TikTok. Faktikisht në e kemi dhe njëtë në reale e kemi ma shumë, por që unë me gjyshin zakonisht në shumicën e rasteve së shkujnë 10 minuta, 5 minuta pajtohen. Jë kërkoj falje, jam kërkon. Herën e fundit më ka kërku falje aj, sepse ishte nga bim, po... Kjo diferenca në mosh, që gjithmonë mosha, të themi, më e vjetër në këta aspekt, ka për parësi, nuk zbatohet e jo, kush është gabim, kërkon falje. Po ma parësisht nëse ju le është i ri, dhe gjyshi i ka dhe disa vite përë. Unë e mendoj që është edhe pak kjo pjesa e moshës, po faktikisht sot nuk ka lidhje mosha. Po ku ta shumë një aspekt, prak edhe mosha e shtime, pak shkon pak tu plak, edhe kështu që disa gjana janë pak më ndryshe, disa nuk janë si në rini, po unë e gjyshin ta me kam gjithë mund të ri, edhe tash edhe i ka vënu dhëm të ri, edhe përdoket edhe 10 vjetë ma i ri. I urojnë shumë jetë gjatë, edhe të lumë të bashkë me jume. Shkurt edhe Shqip, moj me thonë që aj është 83 vjetë, por me thonë drejten, ka një zemër si 30 vjeqarit, edhe më vjen mirë shumë për të, jo që e kam gjysh, thuja si kur tishtë e prindje një shoku tem, ndihem shumë krenar për te, sepse hekat e tina të jetës e kam bëhë që tjetë një person në ditën e sodit, tjetë një person ashtu melankolik, tjetë një person i dashtëm për gjithë njerëzit, e dojnë katunit shumë, e dojnë njerëzit, e dinë se qëfar personit është, po është me një fjallë përmbyllëse, është pika jeme e dopt. Edhe s'ka kush që zavendëson vendin e vetë.